bells. Po gjatë një viti, intervistat ndryshme unë duan cilin para jush këtu në emisionin Miki Tajot. Po gjatë një viti, unë pata disa bashkëpuntorë të mrekullueshëm, e sigurisht duat të falenderoj tani. Është studio Jehona që gjithmonë është kujdesur për duken time, dhe Valdete Mustafa që edhe sot si gjithë tjetër është kujdesur për fustanin tim. Tani, pa unë për shumë kohë, unë juftoj të ndjekim disa video që artistët shqiptarë zgjedhën emisionin Miki Tajot për t'ju uruar festat e fundvitit. Gjithë juve që i përkrahet ata, na përkrahet edhe ne, na ndodhet çdo të premë nga ora 21. Tani ndjekim video të selfie dhe shohim se si kanë uruar festat e fundvitit dhe si ishte viti 2016 për gjithë artistët shqiptarë. Jingle bells. Happy holidays. Ja uroj festat gjithë shqiptarëve ku dhe që jeni. Gëzuar vitin e ri, 2017, gëzuar. Përshëndetje për gjithë juve shqiptarë, kudo që jeni, urime festa vitit të ri 2017, dhe është zoti që kemi e soma shumë dashuri me zveti se e kemi hukë krej dashnin, pa ashtu mos me të shqiptarë që nuk është të punue. Kështu që, ka dalë veç pak të të folë, kështu që vitin 2017, paqe, lumturi, dashuri nga unat në mblaku, humoristi, faleminderit shumë gjithëve. Poq. Përshëndetje, urime vitit ri. Për gjithë shikust e emisionit Make It Higher, urime festat e fundvitit. Prej njeve, Babu Darabuka edhe sheshit ma të bukur në Kosovë, sheshit Prishtines. Përshëndetje miq, unë jam Hukran Krasnici. Të gjithë shikuesve të emisionit Make It Higher, ju dëshiroj urime vitin e ri 2017. Shëndet gjithat të mirat me jetë. Realizatorve të emisionit gjithashtu punë të mbartë pa lodhshme, shihemi për të mira në vitin 2017. Gëzuar, ku do që ka shqiptar? Përshëndetje nga unë, Dafina Dauti, juroj të gjithë shqiptarve ku do që janë vitin e ri 2017 me gjithat mirat. Me gjithaje, urime vitin e ri 2017 të gjithë shikuesve, po ashtë urime dhe ty Dilara. Me gjithaje! Mirë mbrëma, shqiptar, ku do që të jeni? Urime dhe gëzuar 2017. Uroj që të keni shëndet, të keni dashuri mes njerëzve, të keni harmoni familjare dhe të gjitha të mirat në 2017. Populli im gëzuar. Përshëndetje për të gjithë juve shqiptarë kudo që jeni në Arrozllin toksor. Urime viti i ri 2017. Dhash Zoti që viti 2017 jetë vit i suksesit, vit i shëndetit, vit i harmonis tek ju dhe tek familja juaj, me çdo të mirë për ju dhe me bereqet në familjet e juaj. Dhash Zoti të jemi unik, të jemi të bashkuar dhe të festojmë së bashku gjithmonë me ju dhe për ju. Urime gëzuar çdo të mirë viti 2017. Gëzuar! Përshëndetje, unë jam Gjeralina Berisha dhe për gjithë shikuesit e DTV TV gëzuar festat e fundvitit. Përshëndetje, Make It Higher, unë jam Evireqi, përshëndes në Tirana dhe ju uroj një vit sa më të bukur dhe sa më të mbarë për të gjithë ju dhe për shqiptarët kudo që ndodhen. Një puthje dhe gëzuar vitin e ri. Përshëndetje, unë jam Gjendina Latifi, kjo video shkuar për Make It Higher. 2016 ka qenë një vetë shumë i sukseshëm për mu, shpresom që 2017 atje një vetë me shumë surpriza, një vetë më i mirë për të gjithë ne. Ju uroj një vetë sa më të sukseshëm, shëndet dhe lumturi. Hello, hello, përshëndetje për shikusit e DTV, emisionet Make It Higher, emito në Minhen, Gjermani. Do ashtë të në shëtë rrasim me i përshëndetje dhe me i veru gjithë shikusit e juj në vitin e ri 2017. 2016 që ka jetë mirë, sësaj për këtë sukseseve punës, jo në aspektin tjetër të sigurisë të pasis në botë, po bësej që ka të sa në kalonjë shumë shpejt. Unë i përshëndetje për i këtë i vend bukur, peace out, etna, miljoti, shihemi vitin tjetër. Përshëndetje Make It Higher, unë jam Faraoni G, urime vitiri gjithve, ku do që jeni gëzuar, shihemi në emisionet e ashme 2017, urime. Përshëndetje Make It Higher nga onë Dorondi, të gjithë shikuesve ju uroj një vit të mbarë me gjithat mirat. Shumë urime për mu, shumë urime për ty, shumë urime për kejt neve, viti 2017, edhe soma shumë pache, lumtuni edhe pare, pare, pare.
What's up people, unë jam Fifi. Për emisionin Make It Hard jam të bu këtë video selfie për mi u dëshiru të gjithëve një vit sa ma të këndshëm, dhe më thëmë vitin e ri me shumë dashni, me shumë sukses, me shumë shëndet dhe me shumë pare. Ta për mu ka qenë një vit shumë i sukseshëm, një vit shumë i fritshëm. Kam bo shumë sene treja, kam arrit gjona që kam ndrru të njetën për mi arrit. Njona pëtyn është projekti Kuskus, që është dalë një projekt shumë i sukseshëm edhe që ju e keni prit shumë. Keni prit shumë mirë. Mas nejna u futa të emisionit Zingmer Malis, si këngëtarja kryesore e emisionit, që ishte një sukses i radhës. U bona teze, u bona me nep, edhe shumë sene tira që nuk kam ju tregu juve tash me këtë video, po keni mi po vetë në fillim të vitit 2017. Kështë që, ladies and gentlemen, I hope and I wish to you all the best this year, edhe ju dua shumë, kus! Përshëndetje me këtë hajër, unë jam Sabjani dhe me këtë video dhe të përshëndetja publikun tuaj dhe gjithë kombi shqiptarë ku do që ndodhen, gëzuar vitin e ri 2017, qoftë ky vit i mbarë për ju në punë, në jetë dhe në dashuri. Zoti ju bekoft dhe ju dhënë gjithë mirat e kësaj bote. Ju dua. Jingle bells. Të ndëruar shikues, nga daljar dëmë deri tek fundi e emisionit Make It Higher për këtë vetë mund themi, unë shpresoj të gjërat bukura pa të mundësi cilin para jush gjatë tër vitit, e ju më sundani nga ne. Shpresojmë që 2017 do nga gjejmë mirë, do mundohemi që gjërat bukura dhe gjatë vitit 2017 cilin para jush, e ju tarktoni si gjithmonë me emisionin e showbizit Make It Higher këtu në DTV. Unë ju uroj fesat e fund vitit, ju uroj një vit të mbarë, me shëndet dhe gjithë të mirat një. Dherin takimin tonë të radhës, më mirë themi dherin vitën tjetër, miru pashim. Jingle bells.